Dita, a mu me fillua? Faleminderit shumë, pra, me qenë që jo të gjithë keni mujtë me qenë me ne në Berlin, atëre në qaj respekti edhe për ju edhe për qytetarët, e vlerësovat nevojshme që ju drejtu pra në këtë konferencë për Shtyp, qa po jem kthy pra prej Berlinit, ka qenë një vizitë pune, një ditore, është lidhë pra edhe organizimi i lutjeve tradicionale të 24-ta pra në Berlin, në ngjarjeve rreth këtyre lutjeve, por edhe një takim pune me kancelaren e Republikës Federale Gjermanisë, pra zonin Angela Merkel, njëkohësisht me deputet të dy krahve, edhe bisheda me ta. Ajo që mund të them, ndoshta që është më rëndësi ta shpjegojmë, që i kemi dhënë pra me këtë vizitë, edhe me këtë komunikim të ri, me këtë nivel të ri të marrëdhënieve, shtytje përpara procesit të liberalizimit, por si pjesë time politike e të vendimarrjes. Në Berlin qëndron edhe një grup teknik, pra profesional, edhe i cili ende vazhdon me punë në ballafaqim të danave për implementim të vendimit për liberalizim, edhe vendimi i Gjermanisë pra po liberalizimi, mendojmë që do t'jetë inkurajues edhe për vendet tjera dhe për ty në agjendë. Pastaj ajo që duhet ta theksoj është se Kosova e ka arrit një nivel të ri, pra ma të lartë, të marrëdhënieve bilaterale me Gjermaninë në të gjitha temat që ndërlidhen. Njëkohësisht me të vizitë, pra me këto takimet punës, po ashtu është konfirmuar edhe një herë serioziteti i Kosovës në punë të shtëpisë, në qeverisjen e mbrëmshme, në proceset që i kryjmë ne. Pastaj, po ashtu është konfirmuar serioziteti i palës, pra i Kosovës në këtë rast, në agjendën integruese për Kosovën, në Evropë, integrimet euroatlantike, por po ashtu është vërtetuar edhe serioziteti i Kosovës në atë që dihet më si temë e rëndësishme, dialogu me Serbinë. Pra mund të them që nga kjo vizitë, edhe nga të gjitha, po e them ashtu, zhvillimet që ka ndodhur në Berlin, Kosova është në një nivel tjetër të marrëdhënieve bilaterale me Gjermaninë, të atyre me BE-n, pra ka avancim të proceseve tona, sikurse edhe ka avancim në ato që na intereson shumë, pra që është liberalizimi i vizave. Edhe sa i përket dialogut, mendojmë se është vërtetuar që jemi palë serioze për dialog, duhen dy palë, pa duhet edhe Serbia. Jam i juaj. Kryeministër Leonora Brbatovci, RTK, u tha se do të thotë është përjashtu mundësia do të thotë e ndryshimit kufeve, është rikonfirmuar edhe një herë. A është pak a shumë temë mbyllur tashmë çështja e kufeve në një marrëveshje të mundshme mes Kosovës dhe Serbisë, dhe a ka pasur tema të cilat kanë dalur do të thotë si shtytje për samitin e Parisit që pritet të ndodhë? Mendoj që takimi i lartë ose samiti i Berlinit e ka mbyllur ta çështjen e formulave të ndrimit territoreve, të kufive e tjerë. Kësaj here pra nuk ka vazhduar ende pra diskutimi rreth një teme të tillë, për shkak se veç nuk ekziston më të asnjë palë serioze. Po kuptohet është me interes pra vazhdimi i dialogut edhe gjetja një zgjidhje pra për një marrëveshje për një herë reciproke Kosovë-Serbi në kufit ekzistues. Sa i përket samitit të Parisit, është besoj një punë shumë palçe, mirë po mu u siguru që askush s'muje drejton gishtin ka Kosova. Pra Kosova është tregu palë serioze në përgatitjet e veta pikërisht për samitin e Parisit. Kryeministër Taulant Osmani prej Kallzopikom, gjatë kohës sa ju ishit në Berlin, presidenti thotë që udhëtoi në Slovaki. A keni pas dakordim para prag me presidentin thotë se çfarë do të thoni ose çfarë do të flisni me kancelaren Merkel, dhe a keni qenë ju ndjeni që presidenti thotë që do të udhëtoi në Slovaki dhe do të ketë takim me presidentin Vučić? Jo, s'kem ditë që do të ndodhe pra prezenca e Kosovës në Bratislava ose në Slovaki, mirë po është mirë që Kosova paraqitet, pra mendoj se është në rregull.
nuk e mujt me bë konsulta, është tepër me rëndësi që gjithë jemi në qëndrime të njëjta, pra të mos lëmë dilema të palë tjera, mendoj që është një kohë e tillë që Kosova pra po e formson qëndrimin e vet tani më për një marrëveshje për një ujë reciproke Kosovë-Serbi në kufit e ekzistues. Donika Osmani prej Radio Televizionit 21. Kryeministri, ju sa ishit në Berlin keni deklaruar pas takimeve se keni diskutuar për taksën. Mirë po, a ju është kërkuar nga zonja Merkel pezullimin e saj, nëse po, cila ka qenë përgjigja juaj? Është diskutuar dialogu, është diskutuar çështja e veprimeve që kanë ndodhur, pra kundërshtimi për antarësim në Interpol, vendosja e taksës, pengeshat në dialog, edhe domosdoshmëria që mu gjetë një rrugë me ecë përpara, pezullimi taksës, ndërpreja e vendimeve ose veprimeve tjera nga ana e Serbisë. Bindja ime është se taksa pra mund të suspendohet ose të heket në rast e një marrëveshje për një ujë reciproke Kosovë-Serbi në kufit ekzistues, për shkak se është hup shumë kohë dhe koha po na kushton, edhe mendoj që është me rëndësi që të kemi pra një kornizë marrëveshje ku janë gjitha temat të përfshime. Zoti Kryeministër, Besi Krasniqi nga koalitori. A ju është propozuar qoftë në Gjermani tani këtë vizitën e fundit apo kudo tjetër ndonjë formulë që do ta kalonte ngërçjen në dialog mes pra pezullimit të taksës, insistimit tuaj për ta mbajtur në fuqi taksën dhe insistimit të Serbisë për t'u rikthyer në dialog vetëm atëherë kur taksat hiqet. A ka një modalitet të ndërmjet që ju është propozuar ju e qoftë në Berlin apo diku tjetër? Është janë ndonë plot ide ose është folë për plot vlera ekuivalente nëse do të suspendohej taksa. Pra zhvillime që do të mundishin me ndodhë nga pala tjetër. Mirë po tani qëndrimi im besoj është edhe konsistent, edhe tashmë i ditur në Kosovë dhe jashtë dhe nuk ka ndonjë befashi. Janë dy opsione që kam u zgjedhë, çështja e një marrëveshje për një ujë reciproke Kosovë-Serbi, ose një vendim i madh, pra një konferencë gjatë ndonjë ditë derisa nuk arrihet marrëveshja, është përdor simbolika e zgjedhjes papës derisa s'del tymi i bardh. Në këtë rast Kosova është e gatshme me e suspendu taksën për disa ditë, sa të ndodhë një takim i tillë, një konferencë e tillë. Pra një takim po me marrëveshje parafakisht të dakorduar për negocim për përmbyllje. Nëse është vetëm proces, dikun ka vjeshta kur gjeneracionet të reja të bëjeshë, procesi kthehet në binar të një procesi afatëgjat, pra po shme rëndësi që ta kemi një kornizë marrëveshje për këtë proces, pra mos shkohet në dialog pa qartësi për çka do të flitet, edhe cilat janë temat, si është traditja tyre, çka. Atëre edhe nëse ne e suspendojmë disa ditë, kjo nuk ndihmon kurrë. Për shkak se ai procesi mund të jetë disa muaj ose disa vjet, e ne nëse e suspendojmë taksën pak ditë nuk i ndihmojmë procesin. Pra nuk është taksa pengesa për dialog, është unë mendoj një mosgatishmëri e Serbisë me ju kthy dialogut e pastaj kurzimi me taksën. Kryeministër Mirjeta Dervishi nga Kosova Post, a është edhe disponimi i Gjermanisë që liberalizimi i vizave ndodh në vjesht, ashtu që siç keni thënë edhe ju që pritni në vjesht që... Shiqeni që tash unë po i përcjell ka pak reagimet. Do të bëjmë kujdes. Gjermania më së pari e ka thonë pohën e vet, po. Pra nuk ka bërë asnjë dilemë. Edhe ministri i brendshëm, edhe grupet punuese janë në zbatim. Pra ne kemi kaluar post po përgatitim anën teknike për zbatimin e liberalizimit të vizave. Tani, atë që mund të bënë Gjermania, e që duhet të marrim, është një përkrahje të vendit tjera për me hyrë në agjendë. Pra agjenda e qeverisë së BE-s, që nuk është vetëm Gjermania, po Franca, Italia, Olanda, gjitha vendet, bëhet e një lloj konsensusi. Çfarë temash do të diskutojmë kur mbledhet Këshilli i tyre, që ata i thonë këshill. Tani për me hyrë në rend të ditës, na vjen një sponsor, një përkas, shumë sponsor, mirë kuptimi, tani jemi në atë fazë. Pra ta kuptojmë gjithë, pra s'ka asnjë dilemë për qëndrimin e Gjermanisë, pjesën e vetë si Gjermani e ka kry, tani jemi në fazën që me na ndihmu me kry pjesën e këtë BE-s. Kjo është një proces pak që merr ndonjë javë dhe duhet jemi edhe na
po tham ashtu, ta kuptojmë që është ashtu. Mirë po e kemi i përkrajen e Gjermanisë pra në këtë proces të fuqishme. Unë muj me vazhdu me ndryshe thonë, me folë për plot aspekte, po mos harroni në një zhvillim bilateral. Çfarë ka ndodhur Kosovë, Gjermani, vërtet është bilateral. Pra është i nivelit bilateral. Kosova është trajtuar, është respektuar tamam bilateral, që trajtohet në shtet. Jo vetëm në ato pjesë ceremoniale e tjera, simbolikat, po në përgjithësi çdo aspekt, nëse i merrni elementet e vizitës dhe i merrni temat që janë trajtuar që po i flas para jush, pra është trajtuar bilateral. Kjo është një avancim i pozitës Kosovës në raport me marrëdhëniet bilaterale me një vend fuqishëm të Evropës dhe të botës. Unë e falenderoj në këtë rast kancelaren Merkel dhe gjithë qeverinë gjermane, i qëmët e Gjermanisë për këtë sjellje ka serioze, ka korrekte me Kosovën e kanë kthyer bilateral. Pra Kosova nuk i ka pas këtë situatë në marrëdhëniet me Gjermaninë, kjo është një fitore e Kosovës, pra është një zhvillim i ri, i bën xheloz ka pak edhe në Kosovë, ndonjërin për arsyeën atë xhelozisë politike të politikanëve, po i bën xheloz edhe fëmijët ka pak edhe të tjerë, se nuk është bashkë me u injoru ose me u është normal që ndodhë, dhe unë në herë mërzitna ku isha tjerë të i pas sukses, s'ka me bo. Po nuk është thelbi aty, thelbi është që kjo është një arritur e Kosovës, e venit tonë, është shumë ma mirë që e shohim Kosovën, që ka tani një pozicion tillë, pra në një kryeqytet kaq vendimarrës të Evropës dhe të botës. A ka dhe në i pyetje, izvolte, dhe në idem vezu. Rekli ste malo pre da očekujete recipročni sporazum. Šta pod tim sporazumom podrazumevate? Šta treba da uradi Srbija, a šta treba da uradi Kosovo? I drugo pitanje, rekli ste da je zatvoreno pitanje granica, da o tome više nema govora, a svaki skoro dan čujemo izjave predsjednika Tačija da će biti pripajanje Preševa, Bujnove, Medveđe, pravljenje Velike Albanije i razne. Mislim da u Kosovu smo veoma fokusirani na, ja bih rekao, u članstvo Kosovo u Evropskoj uniji, u NATO. I nama to je direkcija, a i prava Albanca koji žive u Srbiji kao prava Srbe koji žive u Kosovu, to je legitimna stvar. Jedino što ostaje između Kosovo i Srbije je priznanje, međusobno priznanje. I ako Srbija je spremna da na taj paket, u paket priznanje ili ja bih rekao deblokiranje puta svako za sebe, onda bi tu ušao i sve ostale pitanje koje su važnije i za Kosovo i za Srbije i za cijelu regiju, ja verujem. Ali ključno je priznanje Kosovo ili prihvaćanje realnosti da Kosovo ide na svoj put. U principu ako Srbija ne prizna Kosovo ili Kosovo ne prizna Srbiju, ali ipak oba zemlje imaju otvorena vrata i za Europsku uniju, i za NATO, i za Ujedinjene nacije, možda nije baš pothitno priznanje danas, ali ipak ne može ni Srbija ni Kosovo u Europskoj uniju bez priznanja i to se zna. Onda da li ćemo zakasniti jednog drugo ili da li ćemo to uraditi sada, to je stvar koju mora se odlučiti. U redu je, to su političke diskusije, retorika koju čuju godinama i ja ne vidim neke... Vučić ka pas një pozicion shumë privilegjuar në Berlin. Atëre me matutja i disi ka është përqëndru. Ka vizitu edhe kryeqytete tjera, Moskën e kryeqytete tjera, pra ka arrue këtë adres, kuptohet Kosova po e nxan vendin Berlin, vendin që i takon, jo të Serbis, edhe kjo është me rëndësi besoj për Kosovën.
kuq që se kemi pa më herët, më na kallëzuj ku na është aeroplan? Se di përveç me kryeministrin Paçolli, Ministria e Jashtme ka organizuar udhëtimin, po se di ku është. Po Ministria jone e Jashtme, Ministri Paçolli, me ta kemi shku. Që ta shka u ktheva, jam kthy me EasyJet, se në ra ma shpejt me ardhë, po mirë ke. Nderum media, falenderoj shumë, sot, po më duket edhe një kafe ma keni bërë që që kom zhvendos dhe në aeroport. Pak u vajat që ajo, kur po vim në aeroport me konferenca, ndoshta është ma mirë kështu se jeni këtu afër venit punës. Jo, ideja është jemi në institucion. Falenderoj shumë, atë ditën e mirë.